Një grup trinjësh e keni filluar me të agirat njëni tjetrin me etiketu ose me u qeth, ose nëse nuk qethësh, kime i ndimu një 2-3 familja, po si ishte? Qashtu që ishe thome te, bashkë qashtu është. Problemi është se shumë njerëz e pjullime në flokë, mirë po berbera në këtë kur nuk kena, se që shetë një këtë janë në mbyllë, edhe te ka menu se që se te nuk tënë mi kje flokë, bele, kemi minu për një mu dy familje në nevojë shka janë, se rrëse që kemi shumë, ose që shumë më lajmëronë të jetën edhe vetë, të edhe të te lajmëronë shumë. Po. E, unë e kam minu që me avosi sfikë, për shumë në sitën e pori kam nëminu klonë tam, Shkëqimin, e kam nëminu Kreshnikin edhe Madridi, Madridi është një kjerë për i Francës. Okay. Madridi i pori ka pranu Sviden edhe ka kry Sviden. Po. Matanina i dyti është shkëqimi, shkëqimi sot veç i ka qu, të më thonë atët mirët materialit, sanë që ka ju vim dhe familjo, i ka qu për 4 familje, jo për 2, po për 4. Për 4? Ja vlim, bravo. Ja vlim e një vëtur, bravim dhe, më mërmeni. Bravo, bravo, edhe bravo. Edhe Kreshniki ka thonë vetë gjomë i 2 familje të një qëtë porët, më njërë Kreshniki ka prentu më shumë se që e kumë nëminuat. Okej, okay. Mrekulli. Mirë, une të falenderoj,